Sot, me këtë datë, 17 shkurt 2008, unë, si kryetari I Kuvendit të Kosovës, shpalli Kosovën shtet të pavarur dhe sovran dhe komendat dhe komtare ashtu si shmeritan Kosova. Rënëft Kosova e Republikë. Sorry, mision ka së një fi. Oh, fuck, dhe slojnë asë andra me po. Oui. Breakfast? Breakfast? Oui. D'accord. To drink orange juice. Orange, oui. Orange. Strulation. Lemon, you know? You have soup? Oui, tomato soup. Tomato soup. Every day, same shit. Tomato, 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 everything at here. I need goulash soup? No, no, jamais. No. No. Dresit hung birth in gum. Listen to me. Lady, I need Balkan food. No, every day, same. I need pite, mantilla, flia. You know flia? No, jamais. We are from Kosovo, you know. We need stomach mentality. Which kind of pasta? Okay. Pasta carcalets, pasta o linguini frutti di mare? Oui, pasta di mare. Frutti di mare. Sorry, mangiu disca? Bread? No? Jamais. No. Ai, tani në regol. Ti ngjufsa, teze ti ngjufsa që ma hëngët ymen. Hajt, okej, okay, okej. Okay. Dogja. Uff, e kupo, kupo. Shqyqër që je krenar, faqe bardh edhe ti edhe shokët e tu që i ki këtu në hagë. S'kisha besu kur. Më kujtohe si sot, mësus, fshati, aktivist dhe patriot I çdo lëvizje për shlirimin të Kosovës. Kujtohe si sot, themeltar I çdo partije, guximtar, pasaportat e parë që ky gjyks I ka bo në Malishev që s'kanë funksionuar administrata gjermane. Pastaj nivel poeti, shkrimtar I dëshmum. Pastaj në politik deputet, kryetar I parlamentit të Kosovës me nderimet larta. Ish president I përkohshëm në kohën e atij fetës, sot në Hagë, padrejtisht bashkë me ish presidentin, ish kryeministrin, bashkë me ish kryetarin e parlamentit, bashkë me mikun tem, deputetin, më të fortë se kur, se na këtu jena vllazën. Pavarësisht mendimeve politike që I ka pas historia Kosovës, na jem konë vlazën dhe kontributi jonë ka qenë I etur për Kosovë. Me të thonë sot, që nuk të përmen kush për pavarësi të Kosovës, as mua as shokt, kjo është mare. Mu gëzu njerëzit pse jena në Hagë, Më gëzu politikant, mi u bëtë qefe që jem në Hagë, mos me të përmen kur kush, mos me marë gudzimin, as kush me fol, sa do pak jemi kontribus të kësaj qashtja dhe të pavarësis të Kosovës me kontributin ton, bashkë me shokë e mishë, sepse historia Kosovës nuk fillon vetëm me ne, po fillon pej katra gjyshave së tërgjyshave. Po të vjeni nati, Kroat, Jënqu, I kanë mbrojt komendantat e tyne, I kanë mbrojt politikant e tyne, me zemër e shpirt s'ka mujtë kush shemi alon. Nuk kem në nevoj
për lëmësh. Na e dim fort mirë edhe e din Zoti për çka jam këtu. Po marre jo koft atje politikanëve që kush nuk të përmend që jeni gjallë. Është një fjallë latine. Maledictus o inertia politicus. Që të thëtë qofshi të mallkuar o politikan qyqar. Që kur nuk na përmend Mario koft mallkuqës qofshish. Hajtë se historia flet, une nuk pjo thëm as ditën e mirë, as natën e mirë, po pjo thëm miro pafshim. Do të flet historia. Oui? No breakfast. No, I don't need. I am peaceful. It's okay. Take it. No, I am very nervous. Light turn off. Kalkalias. Qito ma keni pru. Ta u dresi, ta u zerë këto shimet e detit shtinë dhe me bogosna. Të nditën përth.